Bushi e spitaleve COVID në Tiranë ka detyruar Ministrinë e Shëndetësisë të hap pranimet e pacientëve të kësaj kategorie në Durrës dhe në Shkodër. Nga foltorja e parlamentit, ministrja Ogerta Manastirliu tha se nëse do të jetë e nevojshme, do të hapen edhe spitalet e tjera rajonale. Do të aktivizojmë, duke filluar nga sot, spitalet rajonale, duke filluar me Durrësin e Shkodrën, e më tej me Vlorën, Korçën dhe Elbasanin. Por në Shkodër, shërbimi mjekësor për të prekurit me COVID është dhënë edhe më herët. Brenda mjediseve të infektivit dhe të reanimacionit, ka pacient të cilët ndollën në kujdesin intensiv të mjekve. Të afërm të pacientve të shtruar në spitalin infektiv thonë se kanë besim tek çdo spital në vend. Po ndoshta do ishte më mirë atje, për shkak se atje banon, po gjithsesi, edhe këtu, mendoj një të gjështë. Po kjo me sa di unë është organizuar nga shteti që të qojnë nga Tirana shumë të specializuar dhe përveç atyre dhe disa tjerë që i kanë bërë specializim të veçantë të një afër. Por ka edhe nga ata që ndjen të zhgënjur nga shërbimi tek infektivi dhe kërkojnë ta transferojnë të afërmin e tyre në spital privat. I tillë është rasti i këtij doktori, i cili ankohet për shërbimin. Nga që jam mjek, të flasim pak në terma mjekësor. Është mirë apo s'është mirë? Do të thonë normale, njerëzore, vetëm kaq. Drejta juaj. Ajo, jo po, ti mos më bëj telefon, jo po mos më thua, jo po si mos më i thonë për njeriun tim? Po, do t'a largoj. Do t'i shërbej më mirë, pip. Jo, jo, po bëhet procedura, por po mazvarisin, ndërkohë që unë s'dua të humbas minuta. Në katër strukturat spitalore në Tiranë janë të shtruar rreth 530 pacientë, të cilët kanë pasur nevojë për trajtim mjekësor. Ndërkohë Ministria e Shëndetësisë njoftoi mbërritjen e dozave të vaksinës Pfizer. 7020 doza vaksinash vinë sot nga kontrata me Pfizer. Si që lidhëm kontratën me Pfizerin, do të vijojmë me Covaxin. Deri në datën 13 shkurt, janë vaksinuar 689 antarë të personelit shëndetësor që kanë marrë dozën e parë dhe 558 të tjerë që kanë marrë dozën e dytë.